Kaq kisha për t'ju thënë, nuk po merrem me makroekonominë, me shpjegime të tjera, se gjykoj që ia vleti ajo që thash në fillim, më shumë se sa ky diskutim i bërë. Kolegë, ju falenderoj. Faleminderit. Faleminderit edhe përfitoj nga rasti të uroj dhe ditëlindjen, edhe 100 zoti Shehe. Fjala për zotin Agron Gjek Markaj.